Biznesi shqiptar ka mundësi të përfshihet në rrjetin europian të ndërmarrjeve. Është Agjencia Shqiptare e Zhvillimit të Investimeve AIDA pranë Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, Turizmit dhe Tregtisë që afron asistencë falas për qenë pjesë e këtij rrjeti. Në funksion të këtij qëllimi, AIDA organizon në Grand Hotel Europa një takim informues me bizneset e qarkut të Shkodrës. Informimi konsistonte më shumë për projektin që është rrjeti europian i ndërmarrjeve. Meqense në Shqipëri në fakt nuk njihet shumë si rrjet, edhe pse nëpër botë ka 10 vite që operon, në Shqipëri hyn për të parë në vitin 2015 me mbështetje financiare nga Bashkimi Evropian. Ky rrjet në fakt u vjen në ndihmë ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme për të ndërkombëtarizuar, pra për të zgjeruar tregun e tyre jo vetëm në rajon dhe në Shqipëri, por edhe më gjerë në Europë dhe në botë. Nëpërmjet ekspertëve lokal që AIDA ka në dispozicion dhe ofron shërbim falas për të gjitha kompanitë në Shqipëri dhe jo vetëm në Shkodër, mund të drejtohen tek AIDA, të marrin informacionin, të gjejnë partnerët e mundshëm për të zgjeruar biznesin dhe gjitha kjo i ofrohet falas me ndërmjetësim nga ekspertët që AIDA ka në dispozicion. AIDA ofron fonde grant për zhvillimin e biznesit, ku kushti i parë është që ato të jenë të regjistruar në qendrën kombëtare të regjistrimit të biznesit, sidomos me biznesit artizanatit në qarkun e Shkodrës, ajo ka pasur suksese. Në Shkodër kemi pasur shumë sukses me bizneset e artizanatit, duke qenë se ka shumë biznese artizanati, ka pasur shumë biznese të regjistruar që kanë përfituar pikërisht nga ky fond. Prandaj ishte qëllimi sot të bënim një sesion informimi për t'u thënë që këto fonde janë akoma aktive dhe hajde të aplikoni që të përfitoni sa më shumë. Është në të mirë të biznesit. Nuk janë kredi, janë grante që ju jepen bizneseve për një projekt që ata aplikojnë. Nëse duan të zgjerojnë biznesin, nëse duan të zhvillojnë një produkt të ri, nëse duan ta promovojnë biznesin e tyre, nëpërmjet një projekti aplikues aplikojnë dhe përfitojnë të grant duke plotësuar kriteret normalisht që ka secili grant me rregullohet përkatëse. Agjencia Shqiptare e Zhvillimit të Investimeve, përveç fondeve grant, u ofron bizneseve dhe konsulencë për përgatitjen e projekteve, me qëllim që ato të jenë sa më të dobishme dhe të garantojnë vazhdimësi.